Miradi e Mavriqi nga zyra për regjistrimin e partive politike ka kërkuar në këtë mbledhje akreditimin e 824 vëzhguesve nga 22 organizata që i takojnë grupit të 7 për akreditim të vëzhguesve. Për akreditim të vëzhguesve me 824 vëzhgues, zyra konstaton se dokumentacioni aplikimit për akreditim të vëzhguesve është kompletuar konform legjislacionit në Turqi. Të tërhiqet akreditimi ose i dy vëzhguesve nga subjekti politik lëvizja vendosje, të cilët janë njerit edhe komisioner, ashtu në kanë njoftu zyrtari komunal. Zyra në bas të asaj kërkeset zyrtarit komunal rekomandon komisionin qëndror zgjedhjeve që të bëhet tërheqja e akreditimit të këtyre dy vëzhguesve. Në këtë mbledhje, gjobat që PZAP i ka vënë subjekteve politike për pjesëmarrjen e fëmijëve të tyre në tubime zgjedhore, nga antarët e komisionit janë konsideruar si të padrejta. Është absurde me i fjallë që më denu dikush pëse i mërë fëmijën e vetë, prezentimin e vetë publik që ka. Komisionit që ndryur zgjedhore asë njerë nuk ka posë që mëmë që të ndalej dikujt mërë pjesë të vime publik. Aqë ma pak familjarëve të kandidatëve për subjekte politike, për cëtë konsideroj që vetë prezentimi familjes është një plejere shtuar. Ndërkaq, Adnan Rustemi nga Lëvizja Vetëvendosje për këtë çështje tha se është keq kuptuar kjo rregullore, duke sqaruar se ideja ka qenë që gjatë orarit të punës të mos shfrytëzohen resurset shtetërore për fushatë zgjedhore e jo të ndaloj pjesëmarrjen e individëve të caktuar në tubime zgjedhore. Kryeshefi i sekretariatit të KQZ-s Enis Halimi ka njoftuar se gjitha materialet zgjedhore kanë arritur në depot të KQZ-s. Kanë filluar që ditën e shtunë ka shmendur materialin sensitiv për fushatë zgjedhore dhe gjithë materialin ka sensitiv nga depoja qendrore në depot të komunale. Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve po ashtu bëri të ditur se në zgjedhjet e së dielës në gardh do të jenë 91 subjekte politike.